Hello, mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Rea, për të gjithë ju që nuk më njini, edhe përprovoj këtë mashen që morëm tek Temu. Në fakt, këtë e ka porositur Ersi dhe ata i kishin dërguar 2, ndoshta gabimisht, dhe një e dërgoj këtu në Shqipëri dhe nxjerrin ka shumë dhe jam shumë kurioze që t'i bëj pak flokët. Në fillim i shtriva, sepse në qoftë se e aplikoja të direkt me flokët e mi si lesh, do duket shumë keq kaçorelja. Edhe prandaj duhet që flokut të jetë pak i shtrir, i bukur, i but. Edhe do ta provojmë. Qose s'më pëlqen rezultati, do i mbaj të shtrira. Ups. Hera ime e parë që përdor një mash të tillë, edhe shpresoj të na dalë ndonjë gjë e hajrit. Sa duket. Okej. Okay. Ups, si vjet kjo. Me a reason to get out of bed. I need a minute to think. Ah, dilka shumë shumë bukur. Maybe two. Cuz yeah. Apo i kam mirë të shtrirë. Apo do t'i bëj vetëm pak fare. Shta i kisha më mirë të shtrira dhe në qajnë si për magazin korendi ose si zonjusha Lili që është ajo që në mështë të kuklat me nda cakun. Hapa, të dojë që kisha idën tuaj tani, mendimin tuaj se si dukem, se s'po më përqen, se mos s'po i bëj mirë, po i fusin shtrirë, ja këtëre flokve po u shtrin, prap, prap nxeci, prap djegje floku, prap vap. Nuk dalë kështu. I provova që t'i shtria flokët, por ishte e pamundur dhe i bëra anën tjetër kështu si me val. Do lyem dhe besoj se do dalin bukur, do i bëj tani me vajin e gëzues që do t'i japi super shkëlqim dhe do duken më mirë flokët. U dogja edhe tek dora dhe ja është ky vaj i vogël, unë kam formatin e vogël, vetëm shumë pak të dora, ju sugjeroj që të merrni të voglin. Ja, shumë pak. E përhapim. Dhe i bëjmë flokët, bje kjo elektrizimi i shëmtuar. O, i kisha flokët super bukur, i bëra me këto sikur, kam fjetë shumë dhe i kam kapë kësheta flokët. Bëjtë të ndoshta kur lyhem, ndryshoj. Po mbarova make-upin tim dhe tani do zgjedhi diçka për të veshur dhe besoj se duket bukur me flokët kështu. Tani sa po bëra gati, vesha një fustan leopardi që është shumë i bukur. Më ka dërguar Kapshi, e do ju tregoj në nesër ose pas nesër në një video se çfarë kam bërë porosi tjetër. Edhe flokët dolën goxha bukur tani me make-up, me fustanin, edhe prandaj sot do i kishe të bëj lazerin për pjesën e sqetull, prandaj vesha diçka të zbuluar lart që të ndihem rehat, edhe më të freska me emocione. Se sot do e seanca e parë. Nuk e di se sot seanca do bëj se kjo varet nga qimja. Edhe ja. Kështu. Orën 12 kam takimin dhe do ikim tek Kika Dyshia. Aty është qendra ku unë do bëj lazerin. Dhe po mendoj që të marr këtë çantën e kashtës. Këtë këtu. Kam që vjet me këtë çantën dhe kam shumë të rehatshme. Që duket bukur trupi kur është me ngjyrë fiks. E sa pardhur nga pushimet e plazhit. How can I reach you when you shut me out? Tani sapo zbrita nga Urbani, edhe po ikit e klinika që quhet Aphrodite Aesthetic Clinic, edhe është këtu te Kika Dyshi. Është ora 12. Jam fiks në orar. Dhe klinika është këtu në anë të Konadit te Kikat. Ja është kjo këtu. Shikoni sa logo të bukur. Every time you need me, I'm telling you I'm here to stay. Ja sapo erdha këtu tek Aphrodite dhe këtu kam edhe këtë ndjekësin time që ma sugjeroi që ta bëj lazerin këtu, edhe jam në duar shumë të sigurta.
Edhe shikoni sa vend i bukur që është këtu dhe shkonim me veshjen time. Edhe unë më pranson pak emocionet se kam dëgjuar se të dhëm pak ose ja nuk kam bërë asnjëherë lazer. Është më se normale që ti kem këto emocione pse apo jo? Po. Okej, do nisim tani. Do nisim. Okej, do nisim. Edhe një gjë tjetër, nuk duhet që të vendosësh antidihers para. Ose mund të vendosësh, po. Po e fshin këtu. Po, se më than gocat që ke vendosur, unë kisha vendosur, po. Në gjithë këtë vaps mund të dilja dot. Edhe që hipa dorëpanit apo jo. Hajde, do nisim tani. Dhe shikoni sa të bukur që e kanë klinikën këtu. Ja, një pasqyrë. Gocat e kanë me të vërtet shumë të bukur klinikë me këto ngjyrat e tokës. Mund duhet bëjë ndonjë një foto këtu. Ja, erdhëm tek dhoma e laserit dhe sa të bukur që e pas kanë bërë. Ok, do ndihem shumë rahat dhe me këto siluetat. Sa ide e bukur. Ja. Besoj këto janë syzet që do vendosun. Jam gati. Rest because I'm coming home, coming home. Gjansën që të bëjmë sot është Alba Sopranium, edhe ka tre gjatësi valjësh, sepse përgjithsisht lasët janë të ndarja. Gjatësit e valjësh e ka Alba është Diak, Diot dhe Aleksandrit. Të treja punojnë që të godasin bulbin e qimës. Lasërën të kapë përgjithsisht lëkuraj është e bardhë dhe qimja është e erët. Kjo nuk e ka të problemin e gjyës, përshë mund të bëhet në momentin që ti e nxirë, nuk ka asë në probleme, mund të bëhet nga sepse ka një tipologi në kure, që e zjedhë. Të përshëmë, u zjedhë masin, se sa të dëpunojmë, mi që se kemi zonë në sjetë, së dëpunojmë masësë, edhe zjedhë me tipologi në lëkurës. Ti e treshe, mi që se zonë të kësjetë, nuk është atë koma e nxirë. Zjedhëm këto, edhe pas taj prekim pjesën e aksilës ose sjetullës, edhe automatikisht në dalën dhe frekuencët me cilat dëpunojmë. Dhe për një gjë që unë u habita, që nuk e dija, koha që do punojmë një sqetu, seanca e parë, është vetëm 21 sekonda dhe u mendoja që do rria këtu një apo 2 orë. Po ju shikoj një rjeshirë. Si plash. Vesha këtë fustanin e hapur, qastite. Ne sa po bëm njërën qetëll dhe Ornella kishte nisur dhe më tha që Rea kam nisur, jo, i thashe nuk e nisur, vetëm 21 sekonda, ishte të sekondi 18-19. Edhe thashe nuk ka fare dhimbje dhe nuk të dhëm fare, ja shikoni unë përqese, unë jam pak drama queen dhe në qofë se të dhëm, unë e them gjithmonë që të dhëm, nuk do t'ju gënjej kur për këtë pjesë. Është një tek njëshit e dyshit e sekondat e fundit, ndjeje pak si, nuk di, si të shpim, ndoshta një pickim të vogël, por jo dhimbje, se mbaroj direkt. Vetëm kam qeshur, ja do ta shikoni tani që do ta bëjmë se me fakte. Më se mos më dhëm kjo, se kjo s'më dhëm. Nisëm tani. Okej, po e aplikon. Po e aplikon. Nuk më dhëm. 17, 16. Ndalon, Ornella ndalon, që nuk që të të marim frimë. Por nuk të dhëm fare, na fundi të dhëm qik, të si kur të të shpon. Ja, 11, ta një me të shpon të farek. E shumë dhimbje vogël. Po, dhimbje vogël, këmë qështë. Êshtë edhe një zonë kështë që të vjen pak, edhe pak si klenë, po. Po, gjash. Një sa po e mbaruan lazerin, nuk ishe dhimbje si që patë vetë. Kur e fika kamerën ishte sekondi një, edhe ngeri dhe një ishte, në fund të 2-3 sekundat e fundit të dhëm pak, se baret edhe mos kap në një qime që është pak më erët, nuk është se ka ndë një dhimbje shumë të madhe, po vjetër e ajo diferenca, se mund të them që ajo është 25 sekunda? 21 sekunda, mund të them që 20 sekundat nuk të dhëm pare, thjesht ti e mësuar me atë rehatin që po bëhet laseri, dhe thjesht ndje pak goditje, njësi, qpim, nuk di se ta shpjegoj. Por, jam shumë luntur. Tani, kur sugjerojt që unë të bëjë seancën e dytë? Sugjerojt të vishë pas 4 javë. Pas 4 javë. 5 javë, në vërsti se si do të gati qime gjithë. Këtu do jemi.
do verën tjetër, do i ndjerim shumë krahat. Ta po dola dhe nga klinika, pagova pak dritat, ujin, edhe tani do i ki të hatë diçka, se diqa për buk, do handoj në copë pic të sheshu Wilson. Nuk i ka për pizza, por do i ki për pasta. Tek pasta da puqi. Pat isha tek pasta da puqi, hëngra pasta, ngopa. Edhe tani jam këtu tek spitalet, mora kristalin për të ardhur në shtëpi. Në fund të erdha në shtëpi, një super zagushi jashtë, po ka pak flokët, që t'laj pak të rëndë, se super bapë. Një anë me vast, në anën tjetër jo, se fjeta pak kështu, si fjeta shumë e lodur. Hajti ora 5, fjeta një orë, dhe tani do vishë me rrofa shtëpije, që të bëjnë një punë, të një gjë. Edhe doja t'i tregoja këto strece, shikoni sa të bukura që janë. I mora tek Ice Fashion Tirana. Aty kam marrë dhe streqet të gjata të zeza që ua kam treguar para disa muajsh. Mora gjithashtu dhe shapka të bardha që ua kam treguar në Instagram. Edhe pijama të rozë. Kan shumë gjyrë të bukur, këtë ngjyrë kështu. Edhe ishin në ofertë. Po ua shkruaj emrin këtu që kush është i interesuar. Mund të shikoj në Instagram dhe të bëj porosi. Tani këto do vesh me një t-shirt të bardhë. Streqet i vesha rinë kanë shumë bukur, pas kam këtë pjesën elastikut këtu, në gjë që mund t'i përthyej pak. Më pëlqen kanë. Për t'i mbajtur në shtëpi, tani që bëjmë dhe një punë, edhe të freskë të janë, nuk janë se të gushtojnë, janë shumë të mirë, unë mora masën lë. Nisa po hëngra pak postan dhe duhet që të dalë që të bëjt pak content për në Instagram dhe ju tregoj një qanë që më ka ardhur. Edhe bashkëpunimi është vetëm për Instagram, po unë duhet tregoj dhe këtu në YouTube sepse është shumë bukur qanta. Edhe duhet që të kryo një outfit që të dalë me qantën. Mendoj që të vesh këto, një kanotjere vesh të boshta dhe përse se të shkojnë shumë gjyrat, se ajo është gjyru liri. Dhe tregoj pak më vonë. Këto i bleva tek Legu, ishim bërë me skonto 20.000 lekë, janë të holla dhe janë shumë të bukura, vinë kështu si të gjera, do i hekurosim. Tani u bëra gati, u vesha, make-upin, bajta këto që kisha, nuk e se e lava, thjesht vendosa pak korektor, edhe po vendosa dhe pak shkelqyes, dhe unë për të përdojë këta të debit, që këj ka super dzidza, dhe shikoni sa i bukur që është. Më super përqend, jesh i kam dhe një kontur me një laps në gjurë kap, që të duke në buzet pak më të trasha, e t'ju tregoj pak veshjen. Okej, veshja është kjo, më fani për rëmujën brava, po nëzitova, edhe pantalonat rinë shumë bukur, janë të holla, me këtë kropin e bardh, edhe vendosa edhe këtë varsin, që është kështu gold, për pak element, edhe pjesa e vathve, pjesa e orës, që shkon shumë me ripi, edhe ja. Outfit of the day, ose më sakt, outfit për punë. Se fix për punë është dhe do bë një post. Masa punë për qenë ka bëti. Ja ka shumë bukur, do shta ka marrë dhe unë pak në gjyrë. Dhe në gjani zeqëm. Ula pak këtush, t'ju tregoj qantën që me erdi. Shikoni sa bukur që vjen paketuar. Dhe është nga firma Senrev, nuk e dinë që ofse e shqiptojnë mirë, për është një brend që është goxha i shtrejnë. Kjo qanta vinte diku të 700 bashkë me zingjirin, sepse mora dhe zingjirin aksesor, vinte diku të 800 euro. Edhe materiali është super i mirë, tani ta hapen dhe të tregoj. Është
është goxha e madhe silçan dhe shumë praktike, ka këtë ritmin e vet, që dhe ky mund të hiqet, plus si aksesor ishte ky zinxhiri, që mund të zgjidhe në një aksesor tjetër në ngjyrë, por mua më pëlqeu që ta përshtasja me çantën. Ja, për masat e çantës. Unë këtë bashkëpunimin nuk e kam për YouTube, por po e tregoj se kjo çanta më pëlqeu shumë. Është goxha e shtrenjtë, nuk e di nëse unë do e blija, por në të ardhmen nëse buxheti im do ishte më i lartë për blerje, për rroba, normale që do e blija. Ja. Shikoni sa kjo që është. Ka këtë paketimin brenda dhe jam shumë e lumtur që më ka ardhur kjo çanta. Është shumë e madhe. Pa fund, mund ta marr edhe kur bëj ndonjë udhëtim, kështu për një ditë, nëse dua të marr ndonjë gjë për pjesën e kamerave, tripodin. Ja. Shikoni sa e bukur, më pëlqen shumë. Pëlqen pjesa e logove që ka tek çdo zinxhir këtu. Gjithashtu tek pjesa e kapsës së zinxhirit, tek pjesa brenda. Këtu, ka emrin. Këtu. Edhe brenda është si velvet. Është kështu si ngjyrë blu. Ka shumë xhepa. Ka 4 xhepa. Këtu gjithashtu ka një gancë që mund ta kapësh. E pastaj ka këtë pjesën si xhep që mund të fusësh ndonjë gjë këtu, që ta kesh më praktike. Ru, si të duket? Ruçi? Është shumë e bukur dhe shkon shumë me ngjyrën e syve të Haros. Ja, kjo është çanta ime e parë që është pak e shtrenjtë, që është si çantë luksoze, se unë vetëm çanta Guess kam, që do me thënë që unë i kam bler më shtrenjtë se çantat e tjera. Pastaj kjo është e para. Ato të Guessit nuk është se quen çanta luksoze, se aq ven 100, 150, 200, përse kjo vetë e goxha shtrenjtë. Jam shumë e lumtur që më në fund kam dhe unë një çantë luksoze dhe të mirë në cilësi. Edhe vjen shumë aromë lëkure. Kjo ishte pra çanta, për këto do iki tani që të dalë, që të bëj foto, të bëj content, që të më pëlqejnë dhe pse jo të më dërgojnë prapë. Jo kjo, po firmat e tjera. Sepse po punove, normale që të dërgojnë dhe po bërë një content të mirë dhe jam e frymzuar për këtë pjesë që më në fund tani kam dhe unë bashkëpunime ndërkombëtare. Ja, si duket, gjithë kombinimi. Do e vesh edhe me shapka në gjurë kafe që ta kombinoj me pjesën e ripit e të orës. Mbaruan punë, u bën dhe foto dhe dolën super të bukura. Tani gati për të vajtur në shtëpi që t'i editoj dhe t'i dërgoj kompanisë në mail. Edhe shpresoj që t'i miratojnë që t'i hedh në Instagram edhe të mbaroj punë kjo pjesa e bashkëpunimit. Dolën shumë të bukura edhe ja këtu duke bërë paradë mode në lagje. Tani do doja shumë që të më mbështesnit edhe në qofse shikoni që kam hedhur foto në Instagram, pse jo, t'i bëni një like, një koment, më ndihmon shumë për që të kemi pak aktivitet. Ta tani në shtëpi, apo është e lagja si që pat, edhe foto dolën, do ju atë tregoj pak tani se sa të bukura. Se ishte fiksua, më e mirë për të bërë foto është mbasditja, para se të përëndoj, se bia i tjetë shumë bukur dhe i ngrohtë, edhe të rikoj tani fotot. Ja, shikoni sa të bukura që dolën. Ja, opa. Kështu. Bëra dhe disa të rruga, kështu si pamendje. Duke shpejtuar që pare, këteva dhomën për mbys. Gjithashtu më ka ardhur edhe një pakun nga Silky. This world of illusions didn't dare to sing my name. That was when you came along. And I don't. Si që pat, po ju tregoja një produkt që më ka ardhur nga Silk Silky. Janë produkte më ndafshi për të fjetur gjumë pijama, fustane, edhe jashtë. Sa bukur që vjen edhe paketimi, më pëlqen shumë që ka shumë detaje. Edhe këtu një kartë,
dhe t'ju tregoj produktet që kam porositur për veten time. Është një ide shumë e bukur deri për dhuratë, nëse ja bëni të dashurës suaj, këtë tregojani çunave që t'ua bëjnë sepse vërtet janë materiale shumë të mirë, 100% më ndafsh, unë nuk kam asnjë gjë më ndafsh. Edhe jam shumë lumtur që ja kam këto tani. Edhe t'ua tregoj. Mora këtë fustanin në ngjyrë kaq të bukur që vjen si ngjyrë vishnje. Mora dizajnin me këtë shkurtra, edhe është i shkurtër. Është shumë praktik dhe komod tani në verë. Krijuar nga mëndafshi 100% i pastër, kjo është pika e forte edhe e brendit që të gjitha produktet i kanë mëndafsh 100%. Mora masa L, sepse kam shumë qejf që pijamat t'i kem pak të lirshme, në ngjyra shumë e bukur. Kishte edhe plot gjëra të tjera, po tash ta bëj këtë si në film, kështu romantike. Ti dal ruçit me këtë fustanin. Është shumë e bukur. Do e provoj që ta shikoni dhe se si më riveshur, por të tregoj edhe tre produktet e tjera që mora. Si ta këtë maskën për sytë, edhe kjo është mëndafsh. Është e përshtatshme për të gjithë, sepse siç e shikoni, këtu zjerohet edhe përshtatet me përmasën që njeriu ka. Gjë e mirë që ka kjo maska nga maskat e tjera është sepse edhe kjo është 100% mëndafsh, ndihmon që më të dalin rrudha tek pjesa e syve, edhe ta bëj gjumin rahat fare, se unë zgjohem shumë me dhimbje koke nga drita ose kur flen në drek edhe zgjohem shumë, është ditë, nuk më pëlqen ajo gjëja. Ja. Dhe rruci që hyrit te kutia, se ka dy gjëra të tjera të vogla, edhe kështu me këtë. Një nga gjërat më të nevojshme është ky kapuçi i natës që e vendos kur ke rregulluar flokët, i ke shtrirë, edhe ky është mëndafsh. Të gjitha gjërat dhe më pëlqen që i kam futur edhe këto aksesorët që janë shumë plotësues, edhe e vendos kur i bën flokët me onë dhe i bën bukur e bukur dhe nuk do që të elektrizohen, sa më më elektrizohen shumë më bën shumë si leshkur të në mëngjes. Edhe ja, vendos direkt këtë, edhe janë shumë praktike, ja. Kështu, wow, u bëra si ato filmat e vjetër. Ja, kështu. Time edhe Rehina, kur shi ka parë. Edhe floku nuk elektrizohet, edhe në qofë se kam do një model, si stash onde, ose i kam shtrirë. Në ditë fare, është kjo licja për flokët, edhe kjo është mëndafsh, nuk ti elektrizon flokët dhe nuk se ti e po të shënjën që të lënë zakonisht licet, sidomos kur i ke të shtrirë a flokët dhe të lënë atë si valën. Ja si është nga afër, është gojja elastike. Good and far from. Oh, po, më super përqenka dhe pas kam për shumë që pas kam marrë këtë ngjyrën se dhe më shkonka dhe duhet vendosë edhe këtë kapuçin dhe gati për të fjetur gjumë sikur mos të gisha për të edituar dhe pun realisht do i kja tja fusja gjumit. Ja, fiks, kështë dhe dalër në më gjest. Jo, më përqenë, realisht, ndihem rahat. Si do mos kapuçi nuk të mbushton fare tek pjesa këtu. Nuk është se do e bëj gjumin kej se të kem të kapuçin. Unë linkun e faqes do t'ua lë poshtë, gjithashtu do t'ju vendos këtu edhe webin, që mund t'a keni më kollaj që t'a vizitoni edhe pse jo të porosisni. Dhe nga dhoma edhe shikoni, mora një dritë kësaj portokalli dhe shikoni sa bukur që të duket. Këtë fiks shumë kozi, ta një për në pjesht se për në verë nuk e si bën. Më presim për pjesht, shikoni, prit, ja, shikoni sa bukur. Prit të fokusojmë, ja, të duket kështu, super, super kozi. Tani në verë nuk e se shkon, se duket si kur këndez në i zjarë dhe të jep një si zagushi, si vap. Duam gjërat të freskta, gjëra blu, gjërat barda. Edhe tani do palos pak të roba, do rregulloj dhomën siç e thash, edhe them që të merrem pak edhe me pjesën e balkonit, që të fusa të kapucës se dia nuk më doli fare koha, se u rregullova dhe u mora me tualetin. Gjë që këto punët nuk mbarojnë kurrë, të stresojnë një këndita direkt. Ja, vajti ora 8:15, se kur iku, nuk e di. Hajtë se sot kemi bërë gjëra se dolëm, bajta te klinika, hoqa qimet, me lazer, të pjesa e qetëllës, edhe jam shumë lumtur që ja dola. Ja dola. Thjesht u bëra mbar dhe mora atë iniciativën për ta bërë si gjë, se është për të bërë. Unë e kam pasur gjithmonë problem plus, gjithmonë kur hiqja me brisë më dilnin në një puqër, më kruhej, edhe
herën e fundit më infektua, që va tregova edhe juve këtu. Edhe tani është kështu, nuk e se nuk ka qime, se normale që këto ruajten edhe pastaj u punua me laser, por than që direkt me seancën e parë unë e vëre kur del qimja, mund ta heq shumë lehtë. Pastaj pas 4 javësh do bëjmë seancën e dytë, edhe aty vjet re 100% puna, që nuk është se do dali qimja as shpresa del para se të bësh laserin. Normale varet nga ngjyra e qimes, nga struktura e qimes, por me 5 ose me 6 seanca ja holla për gjithë jetën. Tani unë e nisa me pjesën e shetullave. Kam qef të bëj edhe pjesën e bikinit, por kam siklet, kam qik turp, kam qik shu. Ose pjesën e këmve. Nuk është se kam shumë të nevojshme, se i kam shumë bjonde, nuk është se ndihem keq, por në qoftë do i kisha të errta, e di se sa vuajnë gocat që i kanë të errta pjesën e qimeve. Tani në qoftë se nuk ndiheni rehat, dhe keni frikë thjesht pjesën e dhimbjes, unë po ju them dhe tek ja është 21 minuta të pjesa e shetullës, si që thash dhe të klinika, vetëm 3 sekonda, thash minuta, 21 sekonda, dhe si që thash dhe klinika, vetëm 3 sekonda të fundit, ndjen pak çmim, por nuk është në një dhimbje që të quhet dhimbje, nuk është shumë e madhe. Unë do iki prapë, qofse do ishte dhimbje e madhe, nuk do vija më, do e mbyllja eksperiencën e lazerit që sot. Këtu kam dhe këtë qesën e zezë, që është me roba që do t'i qënë në polican, do t'ja qoj mami. Plus që duhet të iki dalë që t'i blej mami dhe babi disa bluze të pambukta, mirë që kanë nisur edhe ofertat. Por sot nuk kisha shumë kohë se duhet bëja atë pjesën e kontentit, por nesër se pas nesër do dalë kur të dalë poshtë në qëndër. Do të vendosëm mbi dollap që nuk kam fare dhëmë, edhe ja, këto janë roba dimri që ja kemi mbledhur bashkë me Ersin, dhe po i vendosëm mbi dollap që t'i kem aty që kur të vi babi të japë të gjitha këto gjërat që kam bërë gati për mamin. Shikoni në çfarë karrige hipa, iku për poshtë. Edhe për pjesën e kësaj të mushkonjave, nuk kam mbaruar akoma, unë e vendos vetëm në darkë se nuk dua ta vendos para ditës se kjo nxehet goxha dhe kam frikë mos merr ndonjë flag ndonjë gjë, se unë jam nëna e panikut. Se nxehet pak, por është shumë e mirë. Nuk fluturon më shumë. Dje nuk e vendosa, se harrova. Kisha vendosur karikusin e laptopit, edhe më ka ngrë super shumë dje në darkë, e u zjova, shikoja ëndër sikur kisha plagosur dorën, në fakt më kishin ngrë më shkonjat kur u zjova në ora 4 e natës. Por shumë efektive dhe ju a sugjeroj tablinit. Tek Rosmania e ka marrë diku te 5500 lekë. Ka gati 2-3 javë që e kam bler dhe bën pun. Bën shumë pun për dhomën. Për të dhoma ime, nuk kur e vendos këtë ndezur, nuk ka asnjë mushkonjë dhe nuk të pickon asnjë gjë. Po ju atë tregoj se ndoshta edhe ju keni hallë si kam pasur më përpara se mushkonjat të alcarojnë nervat se të mos në targ. Dhe një zgjidhje për t'i luftuar. Duhet ta kem ruajtur dhe kartonin dhe yes, është ky kartoni. Qa ka këtë brënda? Pas ka këto. Ashtë të Crossman. Tani do laj 2-3 enë edhe do përgatis në një gjë për dark. Thank you.
sa po bëra dhe rutinën e fytyrës, vendosa kremrat që unë përdor, edhe tani do nisë që të editoj videon, do shtrijem në krevat, sa të editoj. Është një gjë e keqe, po ama nuk editoj dot në tavolinë, se pak e lodhur jam, edhe më zë dhe gjumi, se vajti ora 11. Do ndroj edhe fustanin, do vesh bizhamat e këtë dhe ta hedh për të lartë, thjesht e mbajta se ishte shumë i freskët, edhe më super pëlqen, nuk e ndjej fare, edhe ne do shifemi në një video tjetër. Mos harroni të bëni një like, një subscribe, dhe në qofë se keni dëshirë, mund të më ndiqni dhe në Instagramin tim rea.bea. Mirëpafshim dhe shifemi në videot e tjera. Ciao!